gosh, gosh, chef, nu cam lec. Mi vien turc, e dar, nu cam lec. E de cam pasurit brez gis bost de fămii de mii. E de cam mara ta. Lozi me pronatonat. Ne din, mi fali, mi fali. Ne din të marrë më dhe armët, po nuk marrë më armët, se këdo vrasëm, një rezitan. Jo, ne duam me drejtësi. Kërkojmë prona tona, pasërit tona, që sërgjisi tanë e gjisi tanë i kam plerë me gjakën e me tjerës. Këto kërkojmë. Në seancë sërgjisore, Ema Shaholi, vajzere, është turpi botës e është mosha juaj, në thënë më shumë nga 25 vjeqe nuk është, dhe është turpi botës qatë drejtësia do bëjë këtë, qarë spaku fletë Shqipëria do bëjë, 25 vjeqare e korruptuar, futër në gjikatë, nuk në letë të themi asë një laf të flasim asë ne, asë a shëkëja nuk foli, jo më ne, që ishim që këtë të gjindë të drejtën tonë, asë a shëkëja nuk u laqë të fliste, dhe ajo dha një vendim me plot arogancë. Dhe me thënë, kjo mua më bënd të kuptoj që asaj ka ardhë maca me euro, që s'ka, nuk ka shanse, këtu nuk, një certifikat pos dhe 3.000 lek nuk e mërë. Qëpar vendimi dha ajo? Dha vendimi të aqenë në Vlorë. Si ka mundësi të aqenë në Vlorë, kur ne a shëkën e kemi në Saranë.